Në periudhën e pazakontë të pandemisë, edhe arti është zhvilluar e kultivuar online. Në fakultetin arteve të bukura, procesi mësimit në distancë ka penalizuar degët të cilat kërkojnë prezencën fizike të studentëve. Regjina dhe Izmiri janë dy të rinj që studiojnë skulpturë në vitin e parë master, sipas të cilve arti që bëjnë nuk mund të skalitet online. Na ka penalizu kudo, do më thënë, edhe të mësimi, edhe të kapsirat, se në shpi nuk është skulpturat pakten, nuk ke mundësi me punu. Pakten ambjente të shkollës, ku këtu ke mundësin edhe laboratorve apo mjetëve. Lëndët praktike, skulptura, vendja, është teknika specialiteti, kompozimi, do më thënë, disa lëndët të atelierit, cilat kanë të domosdoshme të jesh fizikisht. Nuk jam dakord për pjesën online, sidomos skulptura që është shumë e vështirë, përveç se thjesht një ide apo një skicë të cilën mund të ja shfaqësh profesorit në kamera, nuk mund të bësh dot asgjë tjetër, sepse jo gjithë kemi kushtet në shtëpi apo në kudo që ndodhemi për të bërë skulpturë. Mbyllja e sezonit të parë në degën e skulpturës finalizohet me prezantimin e punimeve, materialet e të cilave studentët i kanë siguruar vetë. Mbyllja e fakultetit ka vështirësuar krijimtarinë e tyre, duke i detyruar të kthejnë shtëpinë në një studio punimi. Ka marrë shumë kohë në punime, sepse është në material teli, telbari. Materialet i kam bler vetë të gjitha, e kam bërë më së shumti në shtëpi, sepse se kam pasë mundësi në shkollë. Materialet bazë duke siguru dhe me aqë, me mundim, me aqë sforcim sa më ka leju dhe mu koha dhe gjithë mundësit që kam pas në shtëpi dhe në kushtet që kemi qenë. Mos pasi një kontakti me institucionin, me njerëzit, me ambjente, ekspozita, gjithë dhe tjerë, është diçka, dhe më thënë, jo pozitive. Reduktimi i tarifës në 1% të arsyeshme, si pas studentëve është një kërkese domosdoshme, në kushtet kur mësimi është zhvilluar vetëm nga distanca, duke marrë parasysh faktin që nuk kanë mundur të shfrytëzojnë të gjithë logistikën që fakulteti u ofron në kushte normale.